Drejtori e Luizit të Durrësit Arben Isaku ka bërë me dije se Këshilli i Ministrave ka miratuar vendimet e kalimit të së drejtës pronësisë për 500 parcele ndërtimore të kualifikuara për legalizim në Durrës dhe Shjak. Vendimi i qeverisë i jap shoqëritë një shilje hipotekimit të 500 ndërtimeve të ngritur nga qytetarët në të dyja bashkitë qarku të Durrësit. Sipas Isakut, qytetarët që paraqiten për të paguar faturat brenda afatit përcaktuar 40 ditor, do të kenë zbritje në shumën 20%, ndërkohë qytetarët të cilët ndodhen në migracion dhe duan të marrin informacion për ecurinë e procesit legalizimit për objektet e tyre, aluizmi u përgjigjet në faqet online dhe procedurat tashmë sipas tij mund të ndiqen nga të afërmit e tyre. Janë rreth 500 qytetarë, të cilët kanë përfituar nëpërmjet vendimit të Këshillit të Ministrave mundësinë për të përfituar parcelat ndërtimore, pra për të marrë hipotekën në zyrën e vendore të regjistrimit të pasurisë në Durrës. Këto emra janë rreth 250 nga Durrësi dhe po aq nga Shijaku, të cilat kanë mundësinë që të bëjnë pagesën brenda afatit 40 ditor sipas vendimit të Këshillit të Ministrave. Kjo pagesë, nëse do bëhet brenda këtij afati, do jetë një pagesë e cila do të jetë e përfitueshme me 20% zbritje, por nëse ky afat kalon, atëherë pagesa do të bëhet e plotë dhe qytetarët në të kundërt, nëse nuk vinë të bëjnë pagesën, do detyrohen pastaj që ne të regjistrojmë me barë hipotekore ose me hipotekë ligjore. Në qarkun e Durrësit, kryesisht bashkinë Durrës dhe Shjak, janë skualifikuar një numër shumë i lartë objektesh. Bëhet fjalë për objekte të ngritura për gjatë kohës së Durrësit, që konsiderohen zonë rrezikshme për erozionit, ato të ngritura në zonë arkeologjike dhe pranë shtyllave tensioni të lartë, si dhe 10 objekte të ndërtuara për gjatë lumit Erzen në Shjak.